Kjo e premte do të jetë vendimtare pasi do të përcaktojë titullin kampion në Serie A. De fatti këtij trofeu do të jetë edhe në duart të Alian Shehrit. Cagliari, skuadra e cila luan ndaj Napolit kryesues në javën e fundit, do t'i besojë vendin në formacionin titullar portierit shqiptar. Elia Caprile, titulari i ishullorëve në pjesën e dytë të sezonit, pasi u transferua në huazim pikërisht në Napoli, do të mungojë në këtë sfidë për shkak të mtimi, sipas vetë trajnerit Davide Nicola. Ky i fundit konfirmoi mungesën e Capriles, ashtu si dhe faktin që nuk do i besonte të riu Çoçi. Nuk do të jetë Caprile në port, i cili ka luajtur i dëmtuar në ndeshjen ndaj Venecias, e falenderoi që qëndroi në fushë pavarësisht këtij problemi. Ky është shans për të riun Çoçi. Giuseppen, ashtu si Yankton, e dua shumë, ashtu si gjithë lojtarët e mi, por kam përgatitur ndeshjen në mënyrën që të jemi sa më konkurrues të jetë e mundur. Si ai edhe Yankton nëse nuk kanë luajtur asnjë ndeshje, qartësisht nuk janë cilësuar në nivelin e duhur për ta bërë një gjë të tillë. Nëse do të kem mundësinë t'ia jap këtë kënaqësi, do e bëj, po atëherë do të thotë që duhet të ndryshoj titullarin, tha Nicola para mediave, duke bërë të qartë se ndeshjen nga minuta e parë do ta niste portieri shqiptar Alian Shehri.